Moza, nëse nuk e gjen kelën tani, nuk e di se çfarë do të bëj unë me ty. Kupton që e ke lënë kelën vetëm në pyll? Diana, ec më avash. Se ti do të më avash, po ti ke këmbët e shkurtra. Diana, prit, vetëm pak. Është diku këtu, atje drejt. Moza, ç'a po bën? Ç'ne qith kë make-up? E po do dal me ty në qytet, nuk do rrin shtëpi vetëm. Moza, e mba mend që je dënuar? S'ka mbaruar akoma. Gjithsesi unë do dal xhiro me Kelën sot. Me qira fjala, ajo do të vi pas pak, kështu që unë po bëj një dush dhe kur të vi ajo hapja ti derën dhe thuaj të më pres. Aha, kështu që jeni ka puna. Do dalësh xhiro me Kelën dhe Mozën sot ta marrësh me vete. Akoma me nerva me mua, mirë Diana, mirë, s'ka gjë. S'do dalësh me Kelën. Rregulloj unë këtë punë. Erdi dhe Kela, super. Çfar? Ej Moza, është Diana aty? Është gati tikim? Jo, Diana ka ikur tashmë dhe më kërkoj të thoje që do shkojnë pyll. Po pret për ty aty ku bashkojnë dy rrugicat. Qa? Diana po më pret në pyll? Në ram të ako që do takoshim të parku sot. Unë të thash ku është Diana, këshu bo gocë mirë e ikë. Moza, po unë se ti ku është dhe më ka rënë edhe bateria, s'mund ta marr në telefon. Dhe ç'a do tani, do që ta marr unë? S'kam lekë, më vjen keq. O zot, po ç'a të bëj unë tani, po shkoj në shtëpi. Okej, la prit, ta tregoj unë rrugën, po i ndave biskotat me mua. Po patjetër, vetëm unë tregosh rrugën? Po pra, kështu të thash, vetëm prit sa të vesh këpucët. Okej, Moza, vetëm nxito që të kem kohë për në park. Hajde, do ta tregoj unë rrugën dhe mje biskotat e tua. Po, pa tjetër, meri. Moza, je sigur se Diana është këtu? Të thash që është këtu, kështu më kërkoj të të thoja. Ej, mje biskotat e mija. Ja, po nxito. Moza, se kam fare qef këtë vend, nuk mendoj që Diana është këtu. Ne donim të shkonim te parku. Unë bëra çfar më tha, hajde më shpejt. Ha se arritëm, ku po më qonë? Do e shohësh tani. Këtu. Moza, që është ky vend? Thash që ne do shkonim të parku. Dëgjo, pusho, më than të sila këtu dhe unë të sola këtu. Dhe më prit këtu do sjell Dianën edhe grupin bashkë. O, Moza, vi me ty, pse këtu do rri unë? Kela, qëndro këtu. Rruga atje është ngushtë, mezi kaloj unë. Dhe ka meri manka dhe lakurish nate. A do rish aty? S'më pëlqen këtu. Moza, ktheu shpejt. Kaq ishte, iku njëri. Kela, erdha! Ku është Kela? S'ka ardhur akoma ajo? Diana, nuk e she? S'është Kela këtu, nuk ka ardhur. Ajo t'haroj fare. Jo, s'ka mundësi, Kela është gjithmonë në ko, po e marrë në telefon. Mere, mere, me basë që e ka të fikur. S'lidhem dot, e çuditshme. Si ta ketë fikur telefonin kjo? është i fikur sigurisht, s'do ai që dalë gjiro më ty, do që tri me tjerët. Moza, Kela s'është ashtu si thua, po marr mamin e saj ta marr vesh ka dal apo jo. Po pse po merr mamin, po tisha si ty s'do e ulja veten kshu. Moza pusho, alo, te ta pati ç'kemi, kishim lënë të takoshim me Kelën sot. Duhet kishte ardhur deri tani, është akoma në shtëpi, ka dal? Sa ku ka që ka dal? 30 minuta? Ua, jo s'ka ardhur unë akoma. Po e çuditshme. Po, mos ki me rak, do t'a zgjith unë tani, ndoshta ka ndaluar rrugës të dyqanit. Do të marru nëse ka të reja. Po, paqim. S'po marr vesh gjë, ajo ka dalë para 30 minutash dhe s'ka arrit akoma këtu. Kela nuk është kshu, po shumë e çuditshme. Diana, nuk shu asgjë çuditshme këtu. Ndoshta Kela ka shkuar në pyll dhe ka humbur. Moza, ç'a po flet? Ç'a pylli?
Moza, mos po lën ndonjë gjë pa më thënë? Diana, pse më thua kështu? Po them vërtetën. Ndoshta ka humbur rrugën në pyll. Ç'lidhje kam unë? Moza, po ti s'po e beson as vetë që thua. Më trego se mos po fshej gjë. Okej, Diana, po të tregoj të vërtetën. Kila erdhi këtu, unë i thash se ti do dohet ta koshit në pyll. Isha të bëj një shaka të vogël me ju. O zot, ku jam këtu? Sikur të kisha qëndruar atje ku isha. Me siguri Diana po më kërkon tani. Moza, ç'a thua? Ke luajtur menshti? Ç'a pylli? Ajo do humbas atje. Ç'a pylli? Atje ku ndahen dy rrugicat e çova. O zot, e ke çuar atje? Ku ka fantazme me rimanga? Moza, vishu shpejt. Do shkojmë të kërkojmë Kelën. Ej, a ka njëri këtu? Po bëj dhe një shëtitje. Mistrece. Ti, mistrece. Hajtë kërkojmë për Kelën tënde, para se të hamë fantazmët. E di qa, Moza? Kur të kthehemi si fillim do i them mamit çka ke bër, pastaj do flasim bashkë gjëra gjatë ne të dyja. Më dëgjove? Të dëgjoj, po hec. Më mirë s'po rri këtu, Diana s'më gjen dot. Po vazhdoj të eci dhe po lëca gjurmë të më gjej. Po çka ti lë? S'kam gjë me vete. Biskotat. E di, Moza? Po bësh akoma më e bezdishme ditë për ditë. Tani më lodhe, po s'ka gjë. Ti the mami se ku e çove Kelën dhe ta shohim pastaj çat gjën. Shoqja jote, faji jot. Ec moj, faji im. Do e shohim kush e ka fajin. Është atje. Ku është fiks? Nuk e shoh. Drejt. Ka kaluar një orë. Ja ta tregoj unë ty. Fiks aty. Ku është? Moza, nëse nuk e gjen Kelën tani, nuk e di se çfarë do të bëj unë me ty. Kupton që e ke lënë Kelën vetëm në pyll? Diana, ec më avash. Seci do të më avash, po ti ke këmbët e shkurtra. Diana, prit, vetëm pak. Është diku këtu, atje drejt. Këtu është Diana, ala është fiks këtu. Po si pra, le këtu. E ku është tani? Se ti nga ta di unë se ku është ajo Kela jote. O Moza, jeç me nërti apo ça? Mos ka shkuar në shtëpi ajo? Po s'di as rrugën për shtëpi. Diana, që të bëj unë tani? I thash të rinjtë këtu. Është faji im tani që su bindë dhe ka ikur? Nuk bën këshu, Moza, jo. Ku ta kërkojmë ne Kelën tani? Hajde futë të trurin pun dhe mendo se ku mund këtë shkuar. Se di, Diana, ku është Kela? Ndoshta ka shkuar të bunkeri fantazmave. Moza s'më besohet sa e të meshme je. Si shkon e masjel shoqën në pyll? A s'ke fare trun kokti? Okej, po marë shokët. Ato do të ndimoj me siguri. Prit. Alo, Koli. Okej, meri lirin, artanin dhe rrugës mos haroni dhe xhulin. Nxitoni ju pres këtu te pylli. Diana, nëse nuk e gjejmë për një orë, un po shkoj për në shtëpi fare. S'kam ndërmend të rri këtu akoma më gjatë. Moza pusho. Okej, Koli, merri të gjithë dhe hajdini me vrap këtu në pyllin që është afër liçenit, aty ku janë dy rrugicat që bashkohen. Okej, po ju presim, kemi nevojë për ndihmë. Moza, do e kërkojmë derisa të gjejmë. Kuptove? Ja ku po vinë dhe shokët. Quna, Gjulli, Artan, hajti një shpejt, jemi këtu. Qa ndodhi? Shqyr patën bicikleta. Po, se do vënoheshim. Po, shqyr, unë dhe Artani vrapuan pas jush. I lirë, unë pëthoja, më prit, vidhe unë me ty. Quna, mjaftu grindet, s'ka rëndësi kjo, tani mendoni se ta gjem Kelën sa më shpejt. Më thoni Quna, është e vërtet e nevojshme të shkoni të kërkoni tani, se tjetë për mua s'më bje e fmaj mendja fare. Po si humbi në pyll, pse shkoj atje njerë? Kjo e soli Kelën në pyll, e bëri me qëllim që ne të mos dilim gjira. Po e bëra, e pastaj? O zot, Moza, ka që vogël ti dhe ka që keqe, okej okay, Quna, nisemi ta kërkojmë. Quna, ndajemi në dy grupe, 3-3, hajde. Okej, okay, ne po shkojmë djathtas. Në regu, ne po shkojmë këtej. Ej, prit, qa robës kishe veshur Kela? Ej, prit, Moza, qa robës kishe veshur Kela? Gjinse të zezë, bluzë të zezë. Je sigurt? Jam e sigurt. Thuaj të vërtetën, Kela zvishet ashtu. Po të vërtetën, thash pra,
Quna ka veshur bluzë të zezë, xhinse të zeza. Hajt nisuni ta kërkojmë. Xhinse të zeza, bluzë të zezë, shkojmë. Ne, shikoni edhe për gjumë, pas e ka lëndo një. Kela! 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 Kela, ku je? Koli, unë nuk shkoj aty brenda. Ilir, e kush do shkoj? Ti vetë the se je trim. Mirë që una mos u zini, po ju presun këtu. O, Koli! Ha, qa ka, jam këtu, po ju ruaj nga fantazmat. Ju kontroloni ashtë aty brenda. Hajde, Ilir, i dhëm një syje, thrasim dhe kaq. Kela, Kela. Artan, futu pra. Kela, Kela. Quna, futu një brenda, ta man dhe thriteni. Kela. Okej, goca, nxitoni, brenda në pyll. Këtu apo atje? Këtu. Po vrapoj ka i shpejt s'mu besohet. Më shpejt. Pse? Goco, qa ka? Nxitoni pra. Kela. Kela. Kela, ku je? Kela. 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 Goca, përveç ta thërasim edhe dëgjojmë se ndoshta po na thërret dhe ajo neve nga dyku. O zot, duhet edhe të dëgjojmë. Kela! Aman ta gjejmë sa më shpejt, tu ka shumë merimanga dhe pleshta, mla! Kela! Po pse përkërkoni gjithë atë, le ta lejmë këtu. Kela! Kela! O, biskotat, si s'ja mora gjithë fakut të biskotave? Qa the ti? Qa thash unë, këto janë biskotat e Kelës, i ka humbur. Prit, do me thënë Kela kishte biskota? Do me thënë ajo i ka lënë biskotat këtu, si gjurmë që ne t'i gjejmë. Jo, ajo e ka hedhur, ja ka shpifur. Dhe tina e shpife, gjullin ndjekim gjurmët. O, zot, filloj prap. O, ja, edhe një tjetër. Moza, kape atë. Është gjulli, jo moza. Vazhdo. Më shpejt. Ja, edhe një tjetër. Hajde, gjulli. Përfundimisht Kela i ka lënë këto nga pasi gjurmë që ne ta gjejmë. Jo, nuk shoh më të tjera. Ne duhet të nxitojmë ta kërkojmë se asaj mund t'i ketë mbaruar biskotat. Ata mund të mbarojnë shpejt dhe nëse mund ta gjejmë, nxitoni. Kjo është më mirë. Çfarë? Moza do të t'lë këtu tani. Do të lidh te pema, mund të dëgjove? S'mund ta besoj, të gjitha rrugët janë ngatruar. Unë sikur kalova një herë këtu. Askush nuk do më gjej. Kam për të ngelur përgjithmonë në këtë pyll. Duhet të gjej një vend për të kaluar natën. Mbase Diana do më gjej në mëngjes. O bobo, mbaruan biskotat. Nuk e gjej. Ku do ta kërkojmë ne tani? Së di. Moza pusho, do të të lë këtu tani me të vërtetë dhe do të grinj mushkonjat. Heshta, heshta. O goca, pra gjetët Kelën? Po, djema, sigurisht e gjetët. Do që më gjurmët e biskotave që kishte lënë ajo, po nuk dim ku ta kërkoj më. Ju thashë po harxoni kohën kot me të. Moza pusho. Ç'a do bëjmë tani? Po ersohet shpejt, se gjejmë dot natën. Presim mëngjesin e marrim një skuadër shpëtimi. Koli, ç'a flet? Se kupton ç'a po thua? Kela ka ngelur vetëm këtu në pyll me mushkonja, ujqër dhe një bunker të përhumbur. Po ti po, marrim ekipin e shpëtimit. Ç'a po thu? Duhet ta gjejmë Kelën tani. Më mirë kështu. Po djema, nuk është zgjidhje. Na duhet të vazhdojmë ta kërkojmë. Djema, vazhdoni të kërkoni pa mua. Nuk duhet kaloj prapë nëpër këto shkurrë dhe të më ngjiten pleshtat. Unë do ulem atje në një cuk kurse ju shkoni. Moza, seriozisht, je kaq e tmerrshme, nuk je fara keqardhi. Pushoni. Ilir, çka ka? Çuna, pushoni, më duket se po dëgjoj dikë duke qar. Edhe unë dëgjoj. Oh, sa budalle jeni, djema, unë e bëra këtë. Moza, pusho. E qara vjen nga atje. Vraponi. Vraponi. Ej, çka po bëni? Nuk dua të rik këtu vetëm, djema. Kela, qo, Diana, është ëndër apo e vërtet ti? Jemi ne, Kela, po të kërkoni për një kohë të gjatë. Që të ndodhi ty? Në trego gjithçka. Moza, si më le vetëm ti mua në pyll? Diana, ajo tha që ti po më prisje të takoshim në pyll. Kela, po si shkoni beson Mozës? Dhe për qa, a mund të lë unë takim në pyll? Unë të thash që ne të shkoni në park. Diana, s'ka më rëndësi, tani ju më gjetët. Bo, që gjë e keqe, bë.
Mirë, e gjetëm kelën. Ta lëmë mozën në pyll dhe shkojmë në shtëpi. Oh, jo! Vraponi, vraponi, vraponi! Vrap. Qëndro aty të thash. Kur? Shpejt, shpejt, na arriti. Ikën këta, më braktisën këtu. Qa të bëj tani? Ta kaloj natën me mushkonja, djema!